Mirëmbrëma të dashur shikues. 55 ditë proteste, duke filluar që nga 31 maj. Shqiptarët janë derdhur në rrugë si kurrë ndonjëherë më parë dhe për herë të parë duke protestuar kundër të dyja partive kryesore, atyre që e kanë sjellë Shqipërinë në këtë gjendje, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Slogani Raman Burg, Berisha në Burg vazhdon të këndohet çdo mbrëmje për të kujtuar të gjithëve se kjo protestë nuk është nisur nga opozita dhe nuk mund dhe nuk duhet të kontrollohet nga opozita. Kjo protestë ka pasur gjithashtu jehon edhe në trojet shqiptare jashtë kufive të Shqipërisë zyrtare. Ka pasur pjesëmarrës nga Kosova dhe nga Maqedonia, natyrisht edhe nga diaspora, dhe ka pasur dhe akuza të politikanëve shqiptarë në Maqedoni dhe në Kosovë që akuzojnë kolegë të tyre po në këtë vende për ndërhyrje në punët e brendshme të Shqipërisë. A është kauza mbar shqiptare? A kanë të drejtë të gjithë shqiptarët të shqetësohen për atë që ndodh në Shqipëri dhe a duhet kontribuojnë të gjithë që Shqipëria të bëhet më e mirë? Për këtë arsye unë kam vendosur të bisedoj sot me një intelektual të shquar nga Maqedonia e Veriut. Ai është regjisor i njohur, shumë i njohur në të gjithë trojet shqiptare me një karrierë shumë të gjatë si regjisor, por jo vetëm, ka pasur angazhime politike, ka qenë antar i Partisë Demokratike të Arben Xhaferit dikur dhe të Partisë Demokracia e Re, ka qenë ministër i arsimit, ka qenë dhe deputet gjithashtu në Parlamentin e Maqedonisë. Sulejman Rushiti, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se vjen për herë të parë në podcast, shpresoj jo për herë të fundit. Faleminderit për ftesën, sigurisht që nëse do më ftoni, unë dua dhe të jem në debate të cilat paktën pretendojmë se do të përmirësonin diçka në hapësirën mbarkombëtare. Ta fillojmë me reagimet e politikanëve shqiptar të Shqipërisë, të Kosovës dhe të Maqedonisë Veriut për sa i përket pjesëmarrjes së shqiptarëve nga Maqedonia dhe Kosova në protestën në Tiranë. E fillojmë me Edi Ramën, i cili ka akuzuar shqiptarët nga Tetova se vinë për të prishur punë në Shqipëri. Me ata nga Tetova e ka pasur kryesisht, ata i ka përmendur të vetmit me emër qytetit, për të tjerët ka thënë kosovarët. Kanë ardhur, thot ai, për të prishur punë dhe për të bërë agenda politike që nuk i takojnë Shqipërisë. Ti si e ndier kur Edi Rama ka tentuar një ndarje të tillë? Unë e kam kuptuar si një nga arsyetimet apo një nga kundërshtimet e radhës që bën vazhdimisht pushteti kur ka të bëjë me protesta dhe me protestues. Domethënë nuk është se më ka mbetur hatri më tepër se sa kur është folur që zguxon kjo kategori apo ajo kategori. Domethënë thjesht e kam kuptuar si një tentativë për të krijuar një animozitet ndaj protestuesve, ndaj protestës në përgjithësi. Pra, nuk është se unë besoj që Edi Rama apo kushdo qoftë tjetër mendon se ne shqiptarët të cilët jetojmë jashtë Shqipërisë nuk kemi të drejtë të përzihemi në atë punë. E them këtë sepse kujtoj këtu kur një kategori e shqiptarëve që jetojnë jashtë Shqipërisë, pra nga Kosova dhe nga Maqedonia, edhe pse më e vogël, po kur dolen në mbrojtje të idesë së shembjes së teatrit kombëtar, vetë Edi Rama i nxirrte në faqet e tij, i himnizonte, i hiperbolizonte, sepse janë disa intelektualë që nuk e mohoj intelektualitetin e tyre, por kur kishte nevojë për përkrahje të idesë së tij, apo kur kanë nevojë pushtetet për përkrahje të ideve dhe veprimeve të tyre, atëherë i nxjerrin edhe shqiptarët e Kosovës, edhe të Tetovës në rastin konkret, sepse ne këtu e kthyem, e dini ju që e kthyem edhe si shaka, që u thoshin vetëm ju tetovarët që ngi ata të këqinjt në thojsa. Pra, po, shqiptarët nga Gostivari, nga Kërçova, nga Shkupi nuk u përmendën. Vetëm ata të Tetovës. Po jo se nuk ne ishim më burrat mirë në këtë rast. Për te shakas, unë mendoj se përmendeshin edhe shqiptarët e Maqedonisë, sepse u përmenden fillimisht disa shtete rajoni, pastaj u përmendën kategori të ndryshme, pastaj u përmendën implikime nga jashtë e kështu me radhë, por unë mendoj se është vetëm një tentim, një si thua, një
betejë, fushat e qeverisë e cila mundohet që të sjell argumentat e tyre ashtu si ata i mendojnë që ta dobësojnë, respektivisht të krijojnë huti tek protestuesit, ta marrin argumentin, domethënë që të thonë se realisht nuk ka arsye që të protestojnë këta që po protestojnë, por janë të shtyr nga njerëz të cilët kanë agenda të ndryshme. Për shembull në Maqedoni, në rastin kur bëhet fjalë për shqiptarët e Kosovës, të shqiptarët e Maqedonisë, sigurisht që aty besoj që ka për qëllim apo ka qenë ky imputim i këtij lajmi ka patur për qëllim që të thotë që nga njëra pjesë e politikës e cila nuk është në vijim në politikën e qeverisë së tanishme. Për shembull nga Maqedonia kuptojmë se Ali Ahmeti është 100% mbështetjet e Edi Ramës. Po cilat parti do të mund t'i akuzonte Edi Rama se ka ndërhyrë në Shqipëri? Cilat parti shqiptare të Maqedonisë Veriut? Pra që ai pretendon se nuk e duan dhe punojnë kundër tij. Po duke i parë këto ndarjet në bloqe andej dhe këndej kufirit, tashmë është e qartë dhe dihet se BDI-a dhe Edi Rama, apo Ali Ahmeti dhe Edi Rama janë në sinkron të veprimeve dhe përkrahin njëri tjetrin. Ndërsa Vleni që është pjesë e qeverisë në Maqedoni, pra nuk është në sinkron apo ka edhe një përplasje. Kujtoj këtu pjesëmarrjen aktive të faktorit, do ta quaja zyrtar të Shqipërisë zyrtare. Kujtoj ambasadorin e Republikës së Shqipërisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, kujtoj edhe përkrahjen që i japin media të afërta me pushtetin, edhe protestave antiqeveritare, respektivisht protestës së studentëve të juridikut këtu, me përkrahje edhe fizike të protestuesve të forumeve të ndryshme të partisë në pushtet të Shqipërisë, për të mbështetur realisht, mendoj më tepër e ke fjalën për Lajrit Vasilin që e ke fjalën për Lajrit Vasilin që ka marrë pjesë në protestat në Shkup? Lajrin mikun ton e kam parë shpesh në shumë protesta. Jo, e kam fjalën për konkretisht për forume partijake. Po thua që segmentet të Partisë Socialiste kanë qenë të përfshira në protestat në Shkup? Po, është e ditur, nuk është se po zbuloj unë ndonjë gjë shumë të madhe, domethënë edhe vetë përkrahja që i jep ambasadori i Republikës Shqipërisë konkretisht partisë së zotit Ahmeti është e dukshme dhe kjo nuk është diçka që mund ta fshehim. Ajo që dua të them është se spektri politik është ndarë në bloqe dhe bashkëpunimet tashmë nuk janë institucionale në kuptimin apo diplomatike, po janë shndruar në bashkëpunime partijake. Dhe kjo ka një histori pak më të gjatë, nuk është vetëm tani, po bashkëpunimet ndërpartijake apo përkrahjet ndërpartijake mes të Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë në këtë tre këndësh nuk janë diçka e re, pra kanë ekzistuar edhe më herë. Mua nuk më shqetëson që partitë shqiptare, nëse pretendojnë që kanë programe të ngjashme, filozofi politike të ngjashme, të bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Ajo që më shqetëson është që del Ali Ahmeti dhe akuzon protestuesit sikur bëjnë lojën e Turqisë, Iranit, Greqisë, Serbisë, gjithë armiqve të Shqipërisë sipas tij. Ndërkohë që kur ka shqiptar, siç po thua ti, që vin nga Shqipëria për të mbështetur Ali Ahmetin apo lëvizjet e tij politike në Maqedoni, nuk ka akuza të tilla. Si i bie, këta janë atletarët, ne të tjerët jemi tradhtarët? Shiko, unë mendoj se debati, deklaratat në përgjithësi kanë pësuar një rënje, mos them një devalvim, një s'di çfarë fjalë të gjej. Politikbërja në hapësirën e përgjithshme tonën është shndruar në garë se kush do të përdor më tepër akuza dhe kush do të jetë
më tepër konkurues me fyerje, me ofendime apo me gjetje të ndonjë dobësie apo kush do ta shpall tjetrin më tepër tradhtar. Ajo që ne e shohim çdo ditë është se nuk merremi me esencën dhe dëshirojmë, domethënë nuk ne si shoqëri nuk merremi për shkak se politikbërësit kanë filluar të merren me disa detaje, ndoshta me qëllim që ne të defokusohemi, të humbasim fokusin nga problemet reale dhe problemet dhe gjetja e zgjidhjeve nga këtyre problemeve reale. Pra, ajo që bëjmë në rastin konkret që ka bërë zoti Ali Ahmeti, për mendimin tim është gabim në radh parë për vetë atë, për shkak se nuk guxon të cilësosh një pjesë të madhe të popullit i cili ka një problem, një hall apo më shumë halle bashk dhe këto halle kanë dalë që ti thonë në shesh. Dhe ajo që kanë vënë re në këto 54-5 ditë të kësaj të këtyre protestave të quaj, shpesh është munduar që të gjendet jo nga protestuesit, po nga ata të cilët e kanë analizuar protestën, është munduar që të imputohet diçka komplet tjetër nga natyra e vet atyre që janë në protestë dhe arsyet që ata vetë i thonë se për çfarë protestojnë. Pra, ne kemi aty me mira, dhjetra mira njerëz, të cilët secili proteston, shpreh pakënaqësinë për diçka që ai mendon se është i pakënaqur për diçka që i ka ndodhur atij në raport me qeverisjen në të cilën shtetin në të cilin jeton. Pra, mendoj unë, është lehtësi e padurueshme që të dalësh edhe të cilësosh një grup si bashkëpunëtor, si agent, kur ata po protestojnë për diçka shumë konkrete. Dhe kjo tjetra që mundohen që ta cilësojnë protestuesit si një individ, pra edhe vetë emrimin duan ta thonë, ta shndrojnë në protest. Domethënë, nuk flasin për protestues, për individ, por për protest sikur ekziston një individ diku i cili ka marrë një agent nga diku dhe këtë agent dëshiron ta implementojë si një zë dhe kërkojnë shpesh, shoh në debate televizive, shpesh kërkojnë përgjigje apo kërkojnë atë të parin, dhe ky është një tjetër apo lapsus freudian, por e kërkojnë një të parin, të vetmit, atë individin e madh i cili i mëson këta të tjerët, këta individët të cilët nuk pas kanë mendim të vet, se çfarë të thonë dhe çfarë të bëjnë. Pra, thjesht nuk duan të ulin të dëgjojnë hallin e këtyre qytetarëve. Dhe unë mendoj se këtë gjithmonë në Ballkan, të paktën, aq sa jemi ne dëshmitar të kësaj pjese që e kemi jetuar vetë, në Ballkan gjithmonë protestave u dilet me një kundër protestë. Dhe kjo ka ndodhur në disa shtete të rajonit, për fat të keq kjo ndodh edhe në hapësirat tona, dhe në këto kundër protesta, në vend që të dëgjohet populli, në vend që të ndëgjohet zëri, ankesat e popullit, dilet me kundërsulme duke i cilësuar ata si e keqja e shtetit. Tani, nëse i gjithë populli qenka e keqe dhe ja do shtetit ku vetë jeton të keqen, atëherë ne qenkemi të pashpresë. Atëherë ne nuk kemi pse ndërtojmë qeveri për të qeverisur, por mos them për të sunduar një popull i cili nuk e dashka të mirën e vet, i cili nuk dashka jetë më cilësore. Prandaj mendoj se debati duhet të fokusohet drejt asaj se cilat janë të metat e një qeverisje, e një shteti që i ka dhënë në pa ky zhvillim i fundit, të dëgjohen protestuesit, të dëgjohen hallet e tyre, të ngritet pastaj debati në nivel tjetër përtej zënkave, përtej sharjeve, ofendimeve, përtej cilësimeve, për shkak se mendoj se edhe një individ në një shtet, nëse ka një protest lidhur me një fenomen që lidhet drejt për drejt me qeverisjen,
qeverisja duhet ulet dhe këtë fenomen të analizoj të paktën dhe jo ta qortoj me njëherë qytetarin përse ti e nxjerr në pa. Pra, nuk është se i krijoi hallet protesta këtu apo në Kosovë apo në vende të tjera. Tani a jemi keq apo nuk jemi keq? A kanë të drejtë të protestojnë njerëzit? Unë mendoj se edhe vetë pyetja që parashtrohet në debate, si mendoni a kanë të drejtë njerëzit të protestojnë? Kush jemi ne që të paktën ta vëmë në pikpyetje këtë? Kanë apo nuk kanë të drejtë? Sepse logjika ime dhe logjika e shëndohet duhet ta thotë këtë, nëse dikush del 50 sa ditë në shesh dhe shpreh një pakënaqësi, ai e ka një pakënaqësi dhe këtë duhet ne ta dëgjojmë, ta analizojmë, nëse jemi si thuaç nëse kemi mundësinë apo duam, kemi dhe vullnetin, atëherë mundohemi të gjejmë zgjidhje dhe jo të krijojmë debate zhurma të panevojshme, duke fut pastaj duke cilësuar edhe jashtë kufive të shtetit shqiptar, duke futur pastaj cilësime të një pjesë tjetër. Pra, unë që kam qenë pro, jam dhe do të jem edhe në raste të tjera pro që zëri i protestuesve të dëgjohet, unë me automatizëm do të cilësohem nga një pjesë tjetër, ta quajmë tani që po mbron qeverinë, si me automatizëm si i shitur, si ku di unë, si tradhtar, si dhe kjo për mendimin tim bëhet që të heshtet debati. Dhe debati në qoftë se nuk heshtet, qëllimi i këtyre që ndërtojnë këto PR-et e qeverive është të paktën të degradohet. Pra, në vend se ne të flasim tani për mënyrën se si dilet nga një e keqe, se si dilet nga apo si zgjidhet një problem konkret, ne kemi ulur nivelin, sidomos falë edhe hapësirave të reja si që janë rrjetet sociale, në sharje, në ofendime, në cilësime të ndryshme, në goditje dhe këtë të mirën e demokracisë, pra atë ta quaj Hyde Parkun e mundshëm të shprehjes së mendimit të lirë. E ke fjalën për këndin në parkun në Londër ku lejohet që gjithkush të shprehë mendimin e vet. Park i Londrës, ku secili do shpreh një mendim, ne apo mundohet dikush që ta fus në rrugë të tjera. Pra, debatin mundohen ta shndrojnë në zënk, sepse vetëm po të ketë zënk, unë mendoj se atëherë qeveria do të mund të marrë masa për ta ndërprer një protestë kudo qoftë ajo. Pra, do të merrem me gjëra gjatë me protestën, me qëllimet e saj dhe me rrugët e mundshme të zgjidhjes, po dua të mbyll këtë kapitullin e reagimeve të politikanëve nga jashtë Shqipërisë. Ajo që më ka habitur më shumë ka qenë deklarata e Ramush Haradinajt, që e shtronte diskutimin si çështje përkatësie. Pra, shqiptarëve të Kosovës, thotë ai, nuk u takon të protestojnë në Shqipëri, duhet protestojnë për hallet e tyre në Kosovë. Si e dëgjove ti këtë deklaratë të Ramush Haradinajt? Unë po ta them mendimin tim, mua më vrau shumë veshin. Ti thua shqiptarëve, ata që janë atje kanë hallet e tyre, ju kthekini hallet tuaja. Shiko, e diku është e keqja e madhe. Unë mendoj, po të dish dikuj përkatësinë partijake, tani po të kthehem te deklarata e zotit Haradinaj, po shpesh e them, po t'ja dish dikuj tifozerinë partijake në një vend. Nëse unë e di tifozerinë partijake të një shqiptari që jeton në Maqedoni, unë me automatizëm e di edhe qëndrimin e tij apo saj ndaj pro apo kundër protestuesve në Shqipëri. Dhe kjo është e njëjta edhe me Kosovën. Edhe në raport me marrëdhëniet të shqiptarëve të Maqedonisë me shqiptarët në Kosovë, është gati e njëjtë. Dikush që ka një përkatësi apo tifozeri partijake në Maqedoni të caktuar, dhe në këtë mënyrë ai ndërton pastaj raportin me, ta themi, me qeverinë e Kosovës apo pro opozitës kosovare. Dhe nuk është
analiza, ku diun qasja apartiake. Dhe për fat keq edhe në këtë gjithmonë kanë kontribuar dhe kontribuojnë liderët partijak. Edhe deklarata e zotit Haradinaj është më tepër një deklaratë për konsum të brendshëm, për të nxitur shpirtin protestues brenda në Kosovë që të protestojnë kundër në rastin konkret të qeverisë ekzistuese në Kosovë, dhe nuk është advetare në kuptimin që jemi mësuar që të dëgjojmë deklarata nga vetë zoti Haradinaj që atyre gjithmonë nuk ka interesuar e mira e përgjithshme e kombit. Është e pamundur që në këtë kohë thuash dikuj apo nuk është e ndershme të thuash një shqiptari nga Gostivari s'ke të drejtë të mendosh as pak për Shqipërinë, as pak për të mirën e shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri, ndërkohë që ne bëjmë debat edhe për raportet Kinë-Tajvan. Ne bëjmë debat, në këtë kohë kur informacioni lëviz me kaq shpejtësi të madhe, ne merremi edhe me çështjet e problematikave republikan demokrat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ti thuash pastaj një individi, një intelektuali ose jo, se ti nuk ke të drejtë të kesh mendim se çfarë ndodh në Kosovë, se çfarë ndodh në Maqedoni, unë mendoj se është e gabuar. Unë mendoj se klasa politike, kur them klasa politike, mendoj që klasa politike mbar kombëtare duhet të ketë disa pika të përbashkëta, të cilat janë mbi interesat partijake, dhe ato pika të përbashkëta duhet të jenë mbar kombëtare. Domethënë qoftë çështje të cilat na tangojnë të gjithëve, që janë kulturore, që janë etnike, që janë të mbamendjes historike kombëtare. Pra nuk ka se si dikush që është nga Kosova të thotë sot që jeton në Kosovë, në kufit politik të atij shteti, të më thotë mua, me që unë jetoj në Gostivar, që unë nuk kam të drejtë të them asnjë mendim për lidhjen e Prizrenit, që unë nuk kam asnjë trashëgimi qoftë emocionale ta quaj, se gjej dot fjalën, për periudhën e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Dhe rrjedhimisht nuk mund dikush të kërkojë nga unë, sepse edhe vetë Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë është e detyruar që të mbrojë të trungun e përgjithshëm kombëtar. Pra, nëse neve na kërkohet, apo na kërkohet jo nga individ, por na kërkohet vetë nga si thua, nga bindja, nga vetë identiteti jon kombëtar, nëse na kërkohet të kontribuojmë në këtë të mirën e përgjithshme, pra nëse një aktor shqiptar nga Shkupi arrin majat e suksesit, kjo detyrimisht çon kredi edhe në ato, si të thuash, vlerat e përgjithshme kombëtare, për shkak se patjetër është shqiptar. Shikohet si shqiptar, pavarësisht asaj se jeton në Shkup, dhe nesër unë mund të dalë të jetoj në Tiranë. Me Dua Lipën jemi mburrur gjithë këto vite, është mburrur edhe Edi Rama, po me siguri tani nuk i pëlqejnë deklaratat e Dua Lipës kur thot se është kundër resortit në Zvërnec. Domethënë jemi mburrur me një vajzë me origjinë nga Kosova, natyrisht me dy prindër shqiptar nga Kosova, por që nuk ka lindur në Kosovë, nga pikpamja kulturore, profesionale, ajo është produkt britanik, bien dakord, besoj për këtë. Po. Megjithatë ne kemi drejt jemi krenar sepse ajo është vajzë e dy prindërve shqiptar. Deri dje mburrje e kemi bërë flamur Dua Lipën. Tani që Dua Lipa thot nuk jam dakord që të bëhet resorti, Dua Lipa është demonizuar, është mos them se çfarë fjalori e kanë sulmuar patronazhistë. Edhe nën Tereza është e lindur në Shkup. Po, dhe për nën Tereza. Edhe për nën Tereza patronazhist me pseudonim nuk lën gjë pa thënë. Edhe Ferit Murati është lindur në një fshat të Gostivarit.
Domethënë ta dy novelistët me të cilët keni të drejtë. Ja do marrë unë principin të tregoj se çka keni dhe çfarë s'keni të drejtë. Edhe ju të tjerët që nuk jetoni në Gostivar keni të drejtë të mburreni dhe ta quani tuaj. Faleminderit që më dhem drejtën të mburrem me shqiptar të famshëm të lindur në Gostivar. Unë mendoj se sigurisht tu ka material edhe për ironizime edhe për sarkazëm. Ajo që sinqerisht dhe unë mendoj që jemi dhe vonë madje, është që një lloj detyrimi i një klase, unë i quaj intelektual dhe hesnaf, të kthejmë urtësinë në hapësirat e debatit, të mundohemi, ndoshta është e pamundur, por të mundohemi që të largohemi nga hapësira ku debati është shndruar në kacafytje. Le t'i lejmë ata të cilët e kanë për detyrë ato, domethënë mendoj se klasa tjetër, klasa intelektuale, e shkolluar, e njerëzve familjar, e atyre që e pësojnë nga politikbërja kur është e keqe dhe kanë përfitim nga politikbërja kur është e mirë, duhet të bëhen pjesë e debateve me një cilësi pak më të lartë. Pra, duhet të fokusohen më tepër, fokusohemi të gjithë tek zgjidhja. Flasi për zgjidhjen atëherë. Ti je shqiptar, po aq sa unë, je intelektual, ke edhe përvojë politike, dhe thash në hyrje që ke qenë antar partie, ke qenë deputet, ke qenë ministër i arsimit. Çfarë i mungon klasës politike shqiptare? Edhe këtu kam parasysh të 3 vendet me popullsi shqiptare, Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni e Veriut. Çfarë ka një smundje që është e përbashkët? Unë mund të them vetëm disa mendime të cilat i kam, si thua, i kemi diskutuar në rrethin tonë, me miq tonë. Në rast parë mendoj që këtu tek ne, të paktën, është sistemi zgjedhor ai i cili nuk ka prodhuar apo prodhon parti autokratike. Pra, mënyra se si organizohen partitë politike, ne krijojmë Ti asojmë publikut me 2 fjalë cili është sistemi zgjedhor në Maqedoninë e Veriut? Është me lista të mbyllura, me disa njësi zgjedhore, po proporcional rajonal. Uzën? Është proporcional rajonal me lista të mbyllura. Po. Pra është sistemi që kemi pak a shumë në Shqipëri. Atje ka një lloj kombinimi, po edhe ai është kemi një hapje artificiale të rreme të listave. Pa u futur shumë tani në analizat atyre, unë mendoj se në rast parë ky lloj sistemi e pamundson krijimin e partive realisht demokratike, dhe kjo është parë në këto 30 e sa vjet në që kur e ka Maqedonia këtë sistem zgjedhor? Nga cili vit e ka? Shqipëria e ka nga viti 2009. Nuk e di vitin, po e di që zgjedhjet e para ka qenë ndryshe, domethënë nuk kam qenë atëherë në shkollë të mesme, ka qenë sistem magjoritar. Domethënë çdo deputet është zgjedhur në zonën e vet. Në zonën e vet. Ka qenë sistem magjoritar. Magjoritar, po. Dhe më duket vetëm në zgjedhjet e para, nuk e mbaj mend ta them vitin. Pastaj është ky sistem, pastaj ka patur tentativa për ta ndryshuar këtë sistem, për bërë një sistem një njësi zgjedhore me lista të hapura, 3 njësi zgjedhore kështu me radhë, por ajo që është, si thua, emëruesi i të gjitha këtyre qendrimeve politike është se kryetarët e partive, pasi bëhen kryetar partish, nuk dëshirojnë që të bëjnë një sistem tjetër, për shkak se ky sistem do rrezikon pozicionin e tyre apo nuk ka mundson pozicionin e autokratit brenda një partie. Kemi rastin të shkëlqyer me Ilir Metën në Shqipëri, kur u miratua ky sistem me ndryshimet e kushtetutës në vitin 2008, Ilir Meta bëri grevurie në parlament. E mbaj mend. Dhe ato që thoshte ishin gjitha të drejta parimore, që ky sistem do shkatroj demokracinë, do krijojë autokrat, do mbaj përjetësisht PS-n të PD-n.
Edhe kush nuk e njeh këtë Ilir Metën mund të shpresonte që me të pasur gjë në dorë Ilir Meta do ta përdorte për ta ndryshuar këtë sistem. Në vitin 2013 Ilir Meta mori 19 deputet, sa s'kishte marrë kurrë, s'kishte ndruar ndonjëherë ti merrte. Dhe kishte numrat në dorë për ta kushtozuar Edi Ramës, se mund ta rrëzonte se Edi Rama në 2013 nuk kishte shumicën. Pra 19 votat e Ilir Metës ishin shumë të forta për të ndryshuar kushtetutën dhe po të donte na kishte kthyer sistemin mix. Se sistem mix kemi votuar nga 92 deri në 2005. Nuk e zuri më ngoj sistemin Ilir Meta, tani që sistemi e nxori jashtë, tani është i pakënaqur me sistemin. Ai në atë kohë ka refuzuar këtë sistem apo e ka kritikuar për shkak se ka qenë nuk e ka mundsuar apo ka dyshuar të të mësoj. Kishte frikë se dilte jashtë. Po, kishte frikë se dilte jashtë parlamentit. Se kishte vetëm 5 deputet. Ky sistem i ka ardhur aty për së mbari, ja ka mundsuar aty që të bëhet ai pastaj autoritari, nuk i ka luftuar. Pra, kjo është ai problemi të cilën ne kemi, ne dëshirojmë të bëjmë sisteme demokratike me parti autokratike. Dhe kjo është e pamundur. Pra, shqiptarët që janë në shesh, ne nuk kemi mekanizma të fuqishëm mbikëqyrës dhe korrigjues. Mekanizmi mbikëqyrës dhe korrigjues në përgjithësi jo formal mund të jetë edhe një shtresë e fuqishme intelektuale e cila bën oponencë të vazhdueshme, e cila nuk rrin e heshtur, e cila nuk pret që çështjet të zgjidhen apo e cila nuk pretendon se s'ka fuqi edhe pse të përzihem unë kur gjërat nuk do ndryshojnë. Pra, domethënë neve na mungojnë mekanizmat për ta ndërtuar demokracinë, për ta shëruar, për ta këndellur dhe për ta mbajtur të shëndosh gjatë çdo ditë. Pra, e kemi kuptuar se demokracia është një deklaratë, kemi menduar se vetëm me pluralizmin do vi demokracia. Dhe këtë kemi besuar edhe ne në Maqedoni. Pra neve, tash ta nxjerrim pak edhe në kontekstin edhe ndër etnik, neve na ka ndodhur gjithë këto vite majorizim politik për shkak se ne kemi menduar se vetëm me pluralizmin do të zgjidhim të gjitha problemet. Dhe pastaj me këtë pluralizëm ne kemi dërguar edhe përfaqësues një periudhë shumë shkurtër, kam qenë edhe unë aty dhe si cili duhet mbaj edhe përgjegjësinë, jo vetëm lëvdatat për një punë të bërë. Pra, ne kemi dërguar përfaqësues të cilët pastaj thonë se është mirë situata, është zgjidhur gjithçka. Brenda në Maqedoni, për shembull, ta zëm kur zoti Ali Ahmeti ishte në pushtet, thoshte se gjithçka është mbaruar, se çështja e gjuhës është mbaruar, se statusi i shqiptarëve është se shqiptarët i gëzojnë të gjitha të drejtat në Republikën e Maqedonisë Veriore dhe të nesërmen nga pozicioni opozitar thotë se gjithçka është e hapur, se gjithçka sepse ne nuk i kemi të drejtat. Domethënë, fjalën e kam këtu. Është politika është shumë serioze për t'u lënë vetëm politikanëve. Pra, shoqëria shqiptare dhe kur them shoqëria shqiptare, mendoj shqiptarët gjithandaj, jo vetëm në Shqipëri, që jetojnë në shtetet e Ballkanit, po edhe në botë, ata të cilët duan, kanë mundësinë dhe e kanë, si thuash, dëshirën për të dhënë kontribut, duhet të japin kontributin e tyre që këto vende ku ne jetojmë i bëjmë më të mira, qytetet tona i bëjmë më të jetueshëm, që popullata në përgjithësi, rinia jon mos e shoh perspektivën individuale vetëm jashtë këtyre qyteteve ku ata kanë lindë, që mos jetë ikja mundësia e vetme për fituar lirinë. Pra, mendoj se është kohë e fundit, jemi edhe pak vonë, po është kohë e fundit kur gjithë secili duhet të jap kontributin maksimal të tij që të kemi një rezultat paktën vogël apo minimal, po të paktën të fillojmë një rrugë drejt një zgjidhje në përgjithësi. Pra,
unë mendoj se pavarësisht deklaratave se kemi ne të drejtë të përzihemi apo jo, jemi ne, si të thuash, të denjë të përzihemi, pavarësisht thyrjeve ofendimeve që marrim, pavarësisht mos pajtimeve që duhet t'i marrim, ne e kemi për detyrë, me që e quajmë vetën intelektual, me që edhe tjerët na shohin me atë sy, ne kemi për detyrë t'i themi disa gjëra, pa patur frikë se do të keq kuptohemi, pa patur frikë se do të shantazhohemi, pa patur frikë se do të shahemi në rrjetet sociale. Po ajo që duhet ta bëjmë është që në ana tjetër mos bëhemi dhe ne vetë sharsit, ofendusit, dhe ta dëgjojmë edhe mendimin një kolegu intelektual për se shoqëria ka nevojë për izgjidhje. Në Shqipëri, njerëzit që protestojnë nuk duan as Ramën as Berishën, prandaj e thash në hyrje që kjo është hera e parë që ndodh në Shqipëri, ku deshën 36 vjet për ta kuptuar shqiptarët që të kalosh nga diktatura tek një binom, dy individësh që vendosin gjithçka, nuk është ndonjë përparim i madh. Kur mendon se do të ketë në Maqedoninë e Veriut një reagim të qytetarëve, dhe këtu ka parasysh edhe qytetarët Maqedonas, jo vetëm ata shqiptarë, sepse sistemi politik e vuajnë dhe ata, po një lloj rebelimi ndaj sistemit politik, ndaj sistemit zgjedhor, për shembull që e përmende. Po, në Shqipëri për herë të parë, e thash në hyrje, protestohet me të njëjtën forcë kundër PS-s dhe PD-s, kundër Ramës dhe Berishës, duke i akuzuar ata të dy si individ, ashtu edhe si parti, si krijuese të këtij kaosi, të këtij sistemi të papërshtatshëm politik që kemi sot, pjesë e cilit është edhe sistemi zgjedhor. Kur mendon se do të ketë në Maqedoninë e Veriut një reagim të qytetarëve shqiptar, po ndoshta edhe të qytetarëve të Maqedonas, për ato që u takon për sistemin, dhe mund të shikojmë edhe pse jo dhe bashkëpunim të shqiptarëve dhe maqedonasëve që duan një sistem tjetër politik, një sistem tjetër zgjedhor, për shembull ta nisim nga sistemi zgjedhor. Mendon se do të vijë një ditë që do të ketë një reagim anti-establishment në Maqedoninë e Veriut? Po, mendoj se çdo gjenerat, si thuash, krijon atë mendimin kritik të vetin. Ne, me që kemi kaluar një tjetër rrugë derisa kemi ardhur këtu, pra unë flas personalisht për vete, ne kemi patur nevojë për të reaguar për problematika të tjera, domethënë nuk kemi patur mundësi të reagojmë apo të kërkojmë apo ta dimë funksionimin e një sistemi ideal dhe kemi gjetur rrugë për të përmirësuar ato të cilët kemi parë në atë periudhë si problemet tona. Pra, kur them të problemet tona, atëherë unë mendoj që në Maqedoni unë si shqiptar jam përballur në momentin kur ta zon kam filluar të mendoj në mënyrë kritike, jam përballur me diskriminim etnik apo majorizim. Dhe kjo ka qenë tema dhe në këtë temë ne jemi munduar që të japim kontribut për ta ndryshuar. Sigurisht që pastaj rrugët dhe mënyrat kanë qenë më të mira, po disa më të dobta dhe kështu me radhë. Dua të them që unë jam gjithmonë optimist dhe nuk jam nga ata që them se ne jemi të pashpresë, për shkak se nuk dëshiroj që ta minimizoj apo ta zhbëj fare energjinë, kreativitetin që vjen me çdo gjenerat. Sigurisht duke patur parasysh që gjendja e përgjithshme sociale apo politike apo si thuash edhe zhvillime tjera teknologjike kanë ndryshuar dhe nuk mund ne të themi që një i ri, një e re sot që është ta zëm 25 vjeçar, 20 vjeçare, nuk është më avancuar se sa unë kur kam qenë 25 vjeç. Avancuar në kuptimin jo të njohurive apo të zanatit, po të avancuar në kuptimin dhe mendimin kritik, për shkak se informacionet që i ka janë shumë më të mëdha se sa që kam pasur unë dikur si 25 vjeçar. Pra, mendoj se do të vinë dhe po shfaqen dhe ajo që shoh në
atë përbërjen e protestuesve në Shqipëri, shoh se aty ka një gjenerat e cila nuk është gjenerata jonë, duke mos përjashtuar edhe përgjegjësinë, po edhe si thuash dëshirën edhe vullnetin edhe gjeneratës tonë, po edhe gjeneratave më të mëdha se gjenerata jonë, ta zë gjeneratës së tretë. Pra, këtu nuk shoh se nuk ka zgjidhje. Gjithmonë ka zgjidhje. Shoqëritë gjithmonë gjejnë rrugë. Sigurisht ndonjëherë futen në një qor sokak, po prap kthehen dhe gjejnë rrugdaljen. Ajo që na mbetet neve është që thjesht krijojmë hapësirë që ky kreativitet, kjo energji kreative të dëgjohet, të arrijë që të mplekset bashkë dhe do ta gjejë rrugën. Sigurisht që tani kemi njerëz të cilët janë bërë pjesë edhe janë integruar edhe në shoqëri të tjera. Kemi parasysh edhe modele të tjera në botë, nuk them vetëm në Evropë, po kemi modele të tjera edhe në botë. Kemi njerëz gjithandej qoftë në afarizëm, qoftë në shkencë, qoftë në laboratore, shkencëtar, dietar, njerëz shumë të zotë shqiptar, të cilët në mënyrë individuale kanë kapur majat gjithandej ku janë. Dhe kjo energji, nëse fokusohet, nëse edhe në vendlindjet tona, ta them kështu, ne arrijmë që energjinë progresive, pozitive ta nxjerrim të na prij, pra jo individët, po energjinë, rrugën progresive, atëherë mendoj se shumë shpejt do të kemi ambiente më të jetueshme. Sigurisht, unë e di që gjithmonë ata që janë në pushtet do kenë reagime, nuk do të dëshirojnë t'ua marrish pushtetin nga duart, nuk pres që ndodhi katarza siç ndodh në botën teatrore, që një ditë ai lideri i cili është në pushtet do zgjohet edhe do e vrej ndërgjegja. Më tepër pres që të ndodh ajo që është në dramat antike, Deus ex machina, që kjo energjia popullore, pra e hyjnishme, se do ta quaj energji hyjnore, të energjinë e qytetarëve në përgjithësi, të ndërhyjnë dhe ta ndryshojnë dhe ta përmirësojnë dhe të bëjnë sistem shtet qeverisje më të jetueshme, më të mirë, dhe këtë pastaj vazhdimisht ta kultivojnë, sepse edhe po ta ndryshojmë apo po ta ndryshojnë qytetarët e Shqipërisë politikën, politikbërjen apo individët të cilët tani janë në pushtet, nëse nuk do ta ndryshojmë mendësinë, sistemin, nëse nuk do ta ndryshojmë qasjen, nëse nuk do të krijojmë mekanizma korrigjues, mekanizma mbikëqyrës, të gjithë potencialisht mund të shndrohen në autokrat, ashtu siç kemi parë në histori që gjithmonë kanë ardhur apo shpesh kanë ardhur autokrat pas autokrati. Çfarë mund të bëjnë intelektualët për të përmirësuar situatën në Shqipëri dhe jo vetëm? Për ta konkretizuar, unë dhe ti, a mund të bëjmë diçka për të ndihmuar në përmirësimin e situatës në Shqipëri? Unë edhe ti mund të rezistojmë në rast parë atij të rezistojmë asaj frikës që mos flasim sepse do cilësohemi kështu, do na shajnë ashtu. Kjo është e para. Pra, ta luftojmë dyshimin që e kemi, mund ta paraqitet të veten tonë. Pastaj do të bindemi se ne mund të japim kontribut dhe se zëri do na dëgjohet, dhe të mundohemi që të mbledhim dhe bëjmë bashk sa më shumë njerëz të cilët të paktën ta përmirësojnë cilësinë e debatit. Ne pajtohemi, besoj, dhe një pjesë e madhe e rrethit ku unë rrotullohem, ku ju rrotulloheni, pajtohemi se debati ka degraduar shumë, se gjuha e përdorur në politik ka degraduar, dhe për fatin e keq
është më e varfër, më e ashpër. Jo, ta lëm politikën, se unë tu drejtova ty si një intelektual pa parti që je sot, unë vetë nuk jam në asnjë parti. Çfarë mund të bëjmë ne që nuk jemi nëpër parti? Ne duhet të nxisim ata të cilët kanë frikë që të merren me politikë, që ata të merren me politikë. Domethënë, dëgjoj shpesh nga artistë, paktën nga politikanë, nuk duhet të merremi me politikë për shkak se politika është e pistë. E keqja e domosdoshme është politika, sepse vetëm duke u marrë me politikën mund ta ndryshosh atë. Pra, kur them të merresh me politikën, nuk është domosdoshmërisht që ata të bëhen antar në forume politike, po çapin mendime politike, ta orientojnë politikën, ta kritikojnë apo ta mbështesin një kauzë. Dhe pse jo, dhe të bëhen antar. Domethënë nuk është e keqe e madhe nëse një artist dhe një politikan bëhet antar i një organizimi politik i cili ka për synim përmirësimin e përgjithshëm. Domethënë, thjesht mendoj që ne mund të japim kontribut duke nxitur njerëz të cilët ne mendojmë, sigurisht që pastaj kjo do zhvillohet, do rritet, do bëhet një rrjet më i madh, të cilët ne mendojmë se duhet të jenë aktiv. Pra, duhet si thua, t'ua hekim frikën njerëzve që ata ta marrin guximin që të dalin edhe të merren me këtë çështje. Unë jam i sigurt se nuk ka mbetur asnjë shoqëri, nuk e ka lidhur fatin tek një individ, kushdo qoftë ai. Dhe më vjen shumë keq kur mundohet përmes propagandës, përmes PR-it të krijohet përshtypja se apo dy individ në rastin e fundit në Shqipëri, me që protestuesit janë edhe kundër njërit edhe kundër tjetrit. Nëse një parti i lidh gjithë, pra nëse këto dy parti ekzistencën e tyre e lidhin me një individ, atëherë është fatkeqësi. Nëse ne si shoqëri mendojmë se Shqipëria, shqiptarët përgjithësi, po ja në rastin konkret vetëm shqiptarët të cilën kanë pasaportë të Republikës së Shqipërisë, nuk pas kanë 30 vetë të cilët do ta udhëheqin, do ta qeverisin në një 4 vjeçar tjetër, kjo është fatkeqësi e madhe e atyre të cilët e besojnë këtë. Unë nuk e besoj për vete. Unë njoh shqiptar të cilët janë, unë njoh të paktën një 10 veta të cilët mund menjëherë të jenë kryeministra shumë të mirë të vendeve ku ne jetojmë. Pra, që kanë aftësinë, mundësinë, vizionin. Tani pse këta pse nuk bëhen bashkë? Nuk bëhen bashkë, unë mendoj se është investuar shumë, është për një zhurmë shumë e madhe që këta të mos dëgjojnë këta zëra. Ne kemi një situatë që disa vite me radhë edhe nëpër mainstream mediat ftohen të njëjtat figura. Po jo vetëm në ato, tani mund të duket edhe si kritik, po edhe në mediat tjera tani, si thuash, të cilat duhet të jenë mediat jo mainstream të rrjeteve sociale, edhe këto kanë krijuar gjithashtu një hapësirë më të mbyllur dhe krijohet një lloj debati mes dy grupeve dhe nuk është hapur mundësia që të dëgjojmë në një profesor universitar të universitetit ku diun të fakultetit juridik për një çështje konkrete. Domethënë thjesht qarkullojnë disa figura të njëjta të cilat duan të japin apo japin mendime për politikë duke qenë në kampe të ndarë. Dhe mendoj që nuk është e lehtë që këto intelektual të mblidhen në një forum, për shkak se intelektualët si në esencë e kanë të parin dyshimin, pra edhe po i ftova unë duke në dyshimin, duke jetuar edhe në një periudhë shpifjesh propagande kështu me radhë, domethënë dyshimin se kush është individi. Pra mos jeni shumë idealist se këto çështje do të ndodh shumë shpejt, në kuptimin
e organizimit të një forumi pak më të gjerë. Unë nuk do ta quaj parti, se tek e fundit nuk duhet ta patjetër të organizohen në parti klasike politike për ta dhënë kontributin. Sigurisht duhet të krijohet parti, duhet. Sigurisht unë mendoj se ka hapësirë për të krijuar një parti, për shkak se nëse ti ke një grup qytetarësh të papërfaqësuar, nëse këta thonë neve këto që janë, asnjëra nuk na përfaqëson, atëherë këta duhet të thonë se cili është modeli që na përfaqëson. Pra, pavarësisht se edhe me këto abuzohet, parti e madhe, parti e vogël, po ja edhe këto kur do dalin edhe fitojnë. Me këtë gjuhë kthehemi tek klientelizmi. Ne nuk kemi nevojë për klientelizëm. Ne kemi nevojë për organizata politike, qoftë lëvizje, qoftë parti, qoftë individ të cilët do të japin idetë e tyre në mënyrë publikisht, po jo domosdoshmërisht duke matur nivelin me pushtet apo jo. Pra, nëse ne nisemi për ta ndryshuar sistemin, për ta ndryshuar modelin shoqëri, ne nuk do të presim që menjëherë në zgjedhjet e para do të jemi partia e vetme kryesore, sepse atëherë bëjmë edhe ne të njëjtën gjë, atëherë ne zëvendësojmë një mendësi me një mendësi tjetër. Pra rruga e urtësisë, e intelektualizmit është më e gjatë, por është ajo që krijon bazë më të shëndosh, mendoj unë. Pra, nga sa kuptova, nëse thirresh për të dhënë ndihmesën tënde në Shqipëri në debatin politik qytetar, në ndonjë forum apo tryezë, formullakët apo nuk e di në çfarë lloj formati, me sa shoh do të ishe i gatshëm për fshirje dhe nuk do të kompleksoheshe nga akuzat që me siguri do t'i merrje për ndërhyrjen punë të brendshme të Shqipërisë si shtetas i huaj. Absolutisht jo, domethënë nëse unë ju e dini me që jemi në emision, po jemi miq shumë të kahmotshëm, që kemi qenë edhe bashkë nismëtar të bashkëpunimeve mbarkombëtare, brendakondtare të quaj, në fushën e kulturës dhe teatrit. Jemi munduar disa ide kanë dhënë frut më vonë, pavarësisht që kanë qenë nisma jonë për një bashkëpunim me Street Teatrove, për shembull. Po, të Shkupit, Prishtinës edhe të Tiranës. Ideja e krijimit të një sofre të përbashkët, ta quaj, paktën për t'i rrahur problemet në sferën kulturore. Gjithashtu ka qenë diçka që nuk kam hezituar. Edhe në momentet më pamundura personale, individuale, unë kam qenë pjesë. Sa herë më kam ftuar në Kosovë, kam vajtur, jam ulur, pavarësisht asnjëherë nuk kam pyetur se kush më fton. Edhe sot pa dashur të jap vetes si thua merita apo vlera më të mëdha kështu me radhë, po me aq sa kam mundësi, me aq sa dëshirën e kam gjithmonë që të japim kontributin maksimal. Sigurisht unë nuk i di të gjitha, nuk mundem t'i bëj të gjitha, po ato që di dhe dëshirën e kam gjithmonë pozitive. Rëndësi ka të themi atë që mendojmë, se sigurisht nuk i dim gjitha. Edhe po më thonte pushteti. Po? Më falë se pati një ndërprerje, linja urdhëron? Jo, po thjesht po plotsoja, po thoja sigurisht as unë nuk i di të gjitha, asnjëri nga ne nuk i di të gjitha, rëndësi ka të themi atë që mendojmë, dhe të mos intimidohemi nga sulmet e pushtetit, këtej apo andej kufirit. Absolutisht. As të pushtetit, as të opozitës. As të pjesë e pushtetit është opozita. Pjesë e pushtetit është. Jemi në minutën e fundit. Edhe këto një diçka. Ndodh me këto organizime në rastin konkret, për shembull, kur do të flasim për një problematik, edhe në atë grupin, në atë forumin ku ne do të uleshim ta zonë në 30, 50, 200, 300 tjenë, edhe aty do ketë mendime kundër, kështu që edhe ajo nuk është arsye për të larguar sepse njëri diku atje ka një mendim që
nuk përputhet. Ne do të mësohemi me larminë e mendimeve, do të mësohemi, do të ta kuptojmë që ashtu siç mendoj unë se brenda protestuesve, se në këto 55 ditë sigurisht që dikush nuk ka dalë çdo ditë, dikush ka ardhur, që numri i përgjithshëm është shumë më i madh se sa numri i përgjithshëm që kanë dalë një herë në protestë është shumë më i madh se sa ai numri më i madh i protestës në një ditë. Edhe aty ka mendime dhe ide të ndryshme. Me shoh, dëgjoj, ka njerëz të cilët kanë qenë tradicionalisht majtas dhe tradicionalisht djathtas, edhe pse nuk janë shumë të kristalizuara këto e majta dhe e djathta në hapësirat tona. Po paktën si përkatësi partijake. Pra, ta mundohem ta rrumbullaksoj mendimin tim. Unë mendoj se është detyrë, nëse ne bëjmë një koment, një status, nëse të paktën edhe në tavolinë bëjmë një koment, qoftë pro, qoftë kundër një fenomeni, nëse pretendojmë se jemi klasa intelektuale, nëse duam të mbajmë me nder të emërtim, është patjetër që të marrim pjesë. Këtë po mundohem ta them. Pra, largimi, mos pjesëmarrja na bën më tepër fajtor se sa ata të cilët e bëjnë një faj, kushtimisht thënë. Sulejman, të falenderoj shumë për bisedën. Falenderoj shumë për ftesën. Edhe një herë, me vogëlsinë time, do të jem gjithmonë i gatshëm që të jem prezent, të paktën për të nxitur mendjen më të mëdha se unë, që të merren me çështjen për të na rregulluar neve pastaj. Unë do të mundohem shumë që të organizoj, besoj nga shtatori në vijim, debatet hapura për çështje madhore që shqetësojnë shoqëritë tona dhe kombin ton, dhe besoj që do të vish jo vetëm ti, po dhe intelektual të tjerë nga Maqedonia e Veriut dhe nga Kosova për të debatuar, për të përplasur me njëri tjetrin, për të parë ku konvergojnë dhe ku ndahen idetë tona. Patjetër. Faleminderit, po e mbyllim atëherë. Ky ishte emisioni për ditën e sotme. Bashkë do të shihemi javën e ardhshme. Mirupafshim.